Opozita parlamentare është duke nënshkruar një propozim për listat e hapura 100%, janë duke firmosur dhe sot do depozitohet ky propozim në kuvendin e Shqipërisë, ku është një draft i mirë integruar me të gjitha propozimet që kemi bërë për të garantuar atë që kemi thënë që nga fillimi për të patur listat e hapura reale. Ajo çka duhet ne të bëjmë është që t'i hapim listat 100% dhe mos kemi më listat të vendosura nga kryetari. Propozimi i opozitës kërkon gjithashtu që pragu zgjedhor të jetë në nivelin e 1% dhe jo 3%, siç është parashikuar në variantin e shumicës socialiste. Meherë zonja Hajdari pati replika në sallë me ministren për marrëdhëniet me parlamentin Eliza Spiropali. Keni thënë vetë me fjalët tuaja që shqiptarët duan listat e hapur, ndaj ne jemi partia që do t'i hapim listat. Ndërkohë me propozimin tuaj, ai është një mashtrim i madh. Socialistët vijojnë të këmbgulin se propozimi i tyre përfaqëson listat e hapura, por në fakt ndon se votuesi ftohet të përzihet kandidatin e preferuar. Vota e tij në pjesën ndërmuese të rasteve nuk do të ketë efekt, pasi përparësi ka renditja që ka bërë partia në listë. Edhe zoti Myslim Murizi, kryetari i grupit demokrat, që mbledh numrin më të madh të opozitarëve në sallë, foli me nota të forta kritike. Ne së bashku në 30 korrik kaluam ndryshimet kushtetuese. Dhe ju pa mosh 2 muaj kërkoni që ndryshimet kushtetuese t'i hidhni në erë. Ndërsa koha për miratimin e formulës së re mbi listat, koalicionet apo dhe pragun po ngushtohet dhe gjithçka do të duhet të përmbyllet brenda 7 ditëve të ardhshme, në një postim në Twitter ambasadori amerikane Yuri Kimi solli në vëmendje kryeministrit Edi Rama, kryetarit të opozitës Luzin Basha dhe udhëheqësve të tjerë politik, angazhimet e marra në marrëveshjen e 5-qershorit dhe masat e tjera që shkuan përtej kësaj marrëveshje, duke theksuar se propozimet dhe kundërpropozimet duhet të bëhen në mirëbesim. Shtetet e Bashkuara, shkruajti zonja Kim, do t'ju mbështesin gjithmonë, por përgjësia është e udhëheqësve shqiptarë, nënvizoi ajo.